Përshëndetje të gjithë anëtarë të Asamblesë të Partisë Socialiste Bashkinë Lezhë. Unë kam kënaqësinë që të bëj hapjen e këtij aktiviteti, edhe në fakt për të thënë dy fjalë për sa i përket organizimit të Partisë Socialiste në Lezhë. Partia Socialiste Lezhë është organizuar në nivel njësish administrative rreth 31 shtabe, 128 organizata. Më shumë se kurrë, Partia Socialiste është e konsoliduar, e strukturuar në mënyrë kapilare për t'u bërë gati për të korrur një nga fitoret më historike që do ketë ndonjëherë zgjedhjet vendore në zgjedhjet e ardhshme. Shumë faleminderit, ministër. Kryetar, radhë parë është kënaqësi për mua personalisht që ju keni ardhur qarkun e Lezhës sot, duke qenë se jam emëruar së fundmi dhe drejtues politik të qark. Patjetër që kemi shumë punë së bashku për të adresuar të gjitha nevojat e komunitetit, për të pa edhe kush janë gjërat që ne mund të adresojmë në të kohë të shkurtër, në mënyrë që teksa vim edhe afrohet çdo ditë më shumë data e zgjedhjeve të ardhshme, Partia Socialiste të gjendet tek dera e çdo qytetari, duke takuar çdo qytetar, çdo njeri, tashmë të sigurt që është e vetmja zgjedhje, e vetmja alternativë për Shqipërinë Bashkimin Evropian, për Shqipërinë vitit 2030, cila është edhe motoja dhe ajo që ne duam të arrijmë, duke e ditur që në udhëheqjen e kryeministrit zotit Edi Rama, në udhëheqjen e Partisë Socialiste, këto janë objektiva të prekshme, jo diçka ëndra të largëta, por të mundshme sot që flasim. Vijmë edhe të Vijmë edhe të asamblesë fundit Partisë Socialiste dhe detyrave të lëna. Kemi zhvilluar disa takime me partinë këtu në Lezhë dhe kemi filluar punën për përmbushjen e atyre objektivave që janë arritur sipas organizatave socialiste, angazhimin e personave të rinj pranë këtyre organizatave për të pas edhe një census të saktë edhe të situatës përpara zgjedhore, në mënyrë që kur të afrohet dita e zgjedhjeve, motorët të jenë gati dhe fushata të nisë ashtu siç i ka hije Partisë Socialiste në Lezhë. Fjalën do ja jap kryetarit të partisë, kryeministrit zotit Edi Rama. Shumë faleminderit. Desha të bëj një bisedë siç kemi filluar në të gjitha takimet e kësaj fushate që është është një fushatë zgjedhjesh në organizatat e partisë, por është shumë e rëndësishme që të mos jetë vetëm një fushatë zgjedhjesh të kryetarëve të organizatave, pastaj të kryetarëve të njësive, pastaj të kryetarëve të bashkisë, të partisë, por të jetë një fushatë për të fol me të gjithë socialistët kudo ku janë në radhë të parë, pastaj edhe me të gjithë mbështetësit tanë në çdo komunitet në fazën e dytë. Besoj që nëse do mundoheni pak të kujtoheni kur kur unë thosha që do mbyllim negociatat në 2027 dhe do anëtarësojmë Shqipërinë në Bashkimin Evropian në 2030-ën, thoshin që ky i sajon këto, këto nuk qëndrojnë as në qiell as në tokë, ku e di ky, si i di ky, kjo është gënjeshtër, etj etj. Ndërkohë që pastaj doli që s'ishte fare një sajesë apo një opinion i imi, por ishte siç unë thosha një marrëveshje me Komisionin Evropian për të ekzekutuar një kalendar pune dhe për t'i kryer detyrat e shtëpisë ne si Shqipëri me një ambicie të madhe edhe me një plan shumë ambicioz që përfundon në 2027. Dhe pastaj mbasi negociatat në 2027 përfundojnë me komisionin, mbetet koha rreth 2 vjet për të marrë miratimet në parlamentet e vendeve anëtare, sepse të gjithë parlamentet e vendeve anëtare duhet të shprehen për një anëtar të ri. Dhe kështu shkon me një llogari edhe të çfarë mund të ketë në ndërmjet në 2030. Dhe faktikisht e vërteta është që ne i kemi hapë të gjithë kapitujt e negociatave në një kohë rekord, që ka ardhur Që ka ardhur edhe si rezultat i punës tonë, po edhe si rezultat i gatishmërisë tyre, se duhet thënë dhe kjo. Sepse procesi i zhvillimit të marrëdhënieve me Bashkimin Evropian është një proces ku nuk ka rëndësi vetëm se çfarë bën ti, po ka rëndësi edhe se çfarë duan ata dhe sa janë ata të gatshëm që të merren me ty, ose sa shumë ata nuk e kanë mendjen derisa vendosin të merren me ty. Dhe për ta pas një ide shumë të thjeshtë se si funksionon, është si një ndërtesë me dy kate. Në katin e parë është Komisioni Evropian, Brukseli, ku janë 35.000 njerëz që punojnë për të gjitha çështjet. Dhe ata të gjithë janë ekspertë që merren me aspektet teknike të çdo çështje që ka Bashkimi Evropian. Dhe një pjesë e tyre merren me vendet që aspirojnë të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian, me vendet që aspirojnë të hapin negociata, me vendet që bëjnë negociata. Dhe ata praktikisht i paraqisin vendeve detyrat. E thonë, këto janë detyrat. Duhet bëni këtë reformë, duhet bëni këtë reformë, duhet bëni këtë reformë, duhet bëni atë ligj, atë ligj, atë ligj, e tjerë, e tjerë. Dhe duhet merrni këto masa, këto masa, këto masa, për të ardhur në pikën që vendi të bëhet një vend ku ligjet të jenë përafruar me të gjithë ligjet e Bashkimit Evropian. Dhe patjetër edhe për të vlerësuar se si zbatohen ligjet. Dhe pastaj në bazë të si vendi i kryen detyrat, ata i çojnë letrat në kat dytë. Edhe thonë, nxjerrin raportin e thonë, ky është raporti për Shqipërinë, Shqipëria i ka kryer detyrat dhe duhet hapi negociatat. Ata në kat dytë tani janë 27 vendet anëtare. Dhe aty funksionon ndryshe, aty nuk funksionon vetëm me çka ke bo ti. Aty funksionon sa gati janë të 27 që të thonë po. Dhe mjafton një të thotë jo, nuk bëhet. Për çdo gjë, edhe për vendimet që Bashkimi Evropian merr për veten e vet, del njëri kundra, s'bëhet. Dhe ne kemi arritur të krijojmë respekt dhe besim që s'e kemi pas kurrë më përpara. Sot ne kemi momentin tonë, sepse ne kemi bërë pjesën tonë, siç e thash, por janë bashkuar edhe yjet e fatit tonë. Dhe ne duhet ta shfrytëzojmë këtë moment për aq kohë sa e kemi këtë moment. Nuk duhet mendojmë që dera e hapur e Bashkimit Evropian do rri hapur për gjithë jetën dhe do na presin ne. Dera është e hapur dhe ne duhet të hyjmë brenda. Dhe ato 83 votat që dolën nga kutit e 83 mandatet që dolën nga kutit e zgjedhjeve, ne nuk na i fal asnjë që nuk është ne. Kjo është forca jonë, sepse është forca e Partisë Socialiste. Tani, siç ishte ai afat në fund të janarit, janë të gjitha afatet e tjera për punët tona. Unë flas për punët tona, nuk flas për punët e Gjermanisë apo për punët e Francës. Unë flas për punët tona. Ne duhet të bëjmë punët tona, ne nuk duhet i lëmë atyre asnjë sebeb që pastaj gjërat fillojnë të vonohen. Dhe për këtë na duhet të jemi kompakt, na duhet të jemi të fortë dhe na duhet patjetër që në zgjedhjet e ardhshme vendore ne ta konfirmojmë forcën tonë me patjetër. Është e rëndësishme që Partia Socialiste të dali shumë e fortë dhe të vazhdojë të ushtrojë forcë për të realizuar një objektiv që është objektiv historik. Na e ka sjellë ne fati, Zoti, quheni si doni, që ta kemi këtë barrë, që ta çojmë deri në fund këtë proces. Edhe populli shqiptar na ka dhënë 33 mandatet për të na thënë ja ku i keni, çoheni këtë proces deri në fund. Dhe ne nuk mund të lejojmë që ky proces të merret peng për asgjë tjetër që është në dorën e shqiptarëve. Ne na duhet të zotërojmë fushën dhe na duhet të çojmë punët përpara. Dhe kemi shumë gjëra për të cilat duhet të ndjehemi mirë vërtet. Po ju marr disa prej tyre. E kemi marrë ekonominë e këtij vendi me më pak se 10 miliard prodhim të përgjithshëm. Sot që flasim, e kemi çuar në afro 27 miliard. Du, duam, duam ta çojmë, duam ta çojmë në 35 miliard në 2030. Është e bëshme. Është e bëshme. E kemi marrë ekonominë e këtij vendi, isha para se të visha këtu edhe ke spitali i Lezhës. Aty ishim me të gjithë shefat e pavioneve. Unë unë i kuptoj nga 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 syri edhe demokratët, po aty po ju them që Ka ndryshu gjithçka nga pikëpamja e infrastrukturës, edhe ata sot kanë paga dinjitoze, kanë të njohur vjetërsinë në punë, kanë edhe indeksimin e pagës të përvitshëm dhe ma thanë me plot gojën që Është bërë atraktiv edhe për mjekët e ri Spitali i Lezhës. Pagat në Shqipëri janë rritur dhe rriten në sektorin privat vazhdimisht. Nuk është më në pyetje sa do ta paguaj atë që më duhet, po thjesht ku do ta gjej atë që më duhet për atë punë që më duhet. Dhe po ashtu pensionet. Ne kemi ditë që ishte pika më e dobët, hallka më e dobët e gjithë skeletit social të Shqipërisë dhe patjetër që duke pas dhe një mbështetje të madhe nga pensionistët kemi qenë gjithmonë të vetëdijshëm që për pensionistët duhej bërë patjetër diçka, po s'kemi pas mundësi ta bëjmë. Ekonomia nuk na e ka leju që ne ta marrim përsipër dhe ta bëjmë. Por ama nëse ia dolëm ta bëjmë dhe tani pensionet janë futur në rrugën e rritjes së përvitshme të parashikuara në buxhetet e mëtejshme me dyfishim çdo janar, pra u rritën këtë janar X, do të rriten X herë 2 në janarin tjetër. Do rriten X herë 3 në janarin e 2028-ës, do rriten X herë 4 në janarin e 2029-ës. Dhe do rriten X herë 5, domethënë sa që janë rrit herë 5 në janarin e 2030-ës, sepse ekonomia na e ka kriju këtë mundësi. Jo më larg sesa sot paradite, po diskutonim disa ndërhyrje tjera të rëndësishme për pensionin, të cilat nuk kemi pas mundësi t'i bëjmë më përpara. Duke duke përfshirë edhe fillimin e krijimit të një fondi të veçantë për pensionet për ata që duan ta kenë pensionin më të lartë, ku shteti do të japë një kontribut të barabartë me kontributin që do japi personi, edhe edhe ai kontribut është aty dhe rritet deri kur personi dali në pension për shembull. Po ku kemi pas ne mundësi t'i bënim këto? E nëse e kemi sot, e kemi se rritet ekonomia. Ne kemi marrë Shqipërinë me 2 milion e ca turistë, ku llogariteshim për turistë dhe unë me Pjerinin, sa herë që ktheheshim nga një udhëtim, na llogarisnin për turistë. Edhe vetë burri huj që ishte kryeministër e llogariste veten për turist kur kthehej dhe thoshte 2 milione ca turist. Edhe investimet huaja 300-400 milion euro në vit. Kemi arritur në 12 milion turist dhe kemi kalu 1.5 miliard investime të huaja. Tani, të gjithë ata që na janë, na, se unë nuk mund të them na janë vënë përballë, se përballë ne s'kemi njeri me thënë drejtën. Ne i kemi mrapa të gjithë këta që na gjëmojnë nga mrapa. Ë dhe që krijojnë një zhurmë shumë të madhe korrupsioni, korrupsioni, korrupsioni. Tani unë nuk them që ne e kemi shfaros korrupsionin, por unë them një gjë që mund ta faktoj në disa rrugë që e para kurrë më parë Shqipëria nuk e ka luftu korrupsionin si në këtë fazë dhe e dyta korrupsioni është më i ulët se çdo herë më parë. Zhurma është më e madhe, patjetër. Dhe është më e madhe edhe nga lufta, që çdo gjë amplifikohet në të gjitha rrugët e keqinformimit, por është është patjetër edhe nga rezultati. Fjala vjen si mund të ketë rritje të korrupsionit dhe të rritje të pagave në të njëjtën kohë. Nuk ndodh kjo në vendet që kanë korrupsion në rritje. Si mund të ketë rritje të korrupsionit dhe rritje të pensioneve në të njëjtën kohë? Sepse pagat e pensionet rriten nga që rriten të ardhurat në buxhetin e shtetit. Korrupsioni prezumohet që i thith të ardhurat nga buxheti i shtetit dhe i çon në pak xhepa. Atëherë, këto të dyja bashkë nuk shkojnë. Si mund të ketë rritje të korrupsionit dhe ndërkohë të rritet numri i përfituesve nga garat publike? Janë të gjitha gjëra që nuk shkojnë me njëra tjetrën. Ashtu sikundër nuk diskutohet që njeriu është i ndërtuar në mënyrë të atillë që të keqen e harron shpejt, ndërsa të mirën e do edhe më shumë. Por nëse kthejmë kokën pas dhe kujtohemi për kohën kur për të pagu dritat duhet të mbashe radhë, e për të pagu taksat duhet të mbashe radhë, e për të marrë një certifikatë lindje duhet të mbashe radhë, ndërkohë që të gjitha këto gjëra sot i bën me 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 telefon, atëherë si qenka rrit korrupsioni. Sot po diskutoja me kryetarin tuaj të bashkisë, ë projektet që ne shohim për Lezhën, për ndërtimet në zonën turistike, janë projekte që nuk mund të imagjinoheshin as nuk mund t'i shkonte mendja njeriu që do merrnin përsipër njerëzit të bënin ato lloj investimesh këtu në Lezhë. Dhe janë projekte që kur të realizohen, do t'i do ta bëjnë Lezhën realisht një destinacion turistik europian në plot kuptimin e fjalës. Ne ne europian mund ta quajmë dhe sot si destinacion edhe Shqipërinë dhe Lezhën dhe Durrësin dhe Vlorën, kë të don. Por ato investime që që parashihen dhe që nuk janë në ëndrra, janë projekte që vijnë që ne i aprovojmë, janë investime për të cilat ia vlen të luftohet dhe të fitohet dhe të luftohet dhe të fitohet dhe të luftohet dhe të fitohet. Sepse sepse do të lënë gjurmë në historinë e këtij qyteti dhe në historinë e këtij vendi. Na është dhënë mundësia që me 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 duart tona ta marrim Shqipërinë dhe ta çojmë deri ke dhoma e pritjes e Bashkimit Evropian duke e bërë anëtare të barabartë të asaj familje. Kjo është një gjë shumë e madhe dhe. Ashtu sikundër historia nuk ka për ta harru nëse ne e realizojmë, ashtu historia nuk ka për të na e falë nëse për fajin tonë kjo nuk realizohet. Faleminderit për gjithë këtë durim të madh. Unë ju siguroj që i kemi të gjitha mundësitë dhe jemi të vetëdijshëm që duhet të bëjmë më shumë dhe do bëjmë më shumë. Nuk do të ndalemi së rrituri pagat, nuk do të ndalemi së rrituri cilësinë e jetës. Dhe patjetër dhe standardet e gjithë qyteteve tona dhe nuk do të ndalemi së rrituri dhe gjithë mundësitë për këdo që do të jetojë me punë. Na duhet vetëm, na duhet vetëm që të jemi shumë të vendosur, shumë kompakt dhe mbi të gjitha të vetëdijshëm në çdo hap që ajo që kemi përpara është diçka e jashtëzakonshme dhe ne duhet ne duhet ta realizojmë. Ky duhet të jetë fiksimi jonë. Kështu që fiksim.